24 vjeçari Devi Ahmeti u arrestua duke transportuar kundrejt pagesës 13 emigrant nga vendet e treta që kishin hyrë ilegalisht në Shqipëri dhe synonin të kalonin në vendet e Bashkimit Evropian. Në prangë është vënë edhe një shtetas pakistanez, Hasan Raza, i cili ndihmonte emigrantët kundrejt pagesës që të futeshin ilegalisht në Shqipëri nëpërmjet kufirit të gjelbër me Greqinë. 24 vjeçari Ahmeti, banues në Korçë, u kap në aksin rrugor 3 urat përmet, duke transportuar me automjet drejt Tiranës kundrejt shumës 150 euro për person, 13 emigrant nga vendet e treta. 33 vjeçari pakistanez, sipas hetimeve, ka rezultuar se ndihmonte emigrantët nga vendet e treta kundrejt pagesës 100 euro për person që të futeshin ilegalisht në Shqipëri nëpërmjet kufirit të gjelbër me Greqinë.